Lexim Evangjellit shajt si pas Markut. Fillim Evangjellit e Jezu Krishtit, birit e hyjit, në përkim me fjalet që shkruan Isaia profet, që unë po dërgoj lajmëtarin tim para teje, që do t'a bëj gati ullën tënde. Erzeri njeri që bërtet në shkreti, bëni gati ullën e Zotëris, rafshoni shtigjët e tia. Në shkreti u duk gjon pakzuesi, e predikon të një pakzim pëndese për faljen e mëkateve. Mbar krahina Judes e të gjithë Jeruzalemasit shkonin tek ai. Pasi ata i rrefenin mëkatet e veta, Gjoni pakzonte në lumin Jordan. Gjoni ishte i veshur me pekt prej leshit të deves, e rrethiesh kishte brez lëkure. U shehej me karkaleca e me mjal të egër. Në predikimet e veta thoshte, pas meje po vjen një me i fort se unë. Unë nuk jam i dend as të ulem para ti, për t'ja zgjidhur rripin e të mbathurave të tia. Unë ju pakzova me ujë, ndërsa ai do t'ju pakzoj me shpirtin shajt. Fjala e Zotit.